Bab, mas ja hap syt kësaj, kjo është për dalë. Qu bab hape qu? E pse mu qun? Qu hape ti? Qu me pse me hapo në ti e nipi nipit? Spot ve sot nipi kujtje, e cape dera. Shi qu shumë qep në ferant në vijt par. Kashasht! Keku? Cili kek? Qaj qëta kip e ta qkip. Nuk jam burat këto. Ma vëllin qka pëtani. Rymen me pagu. O, doli nesër djemë që dhe s'na i kanë qu da pare pe gjordi dhe s'na nesër e paguim. Ani. Pështu. E nali pasha zotin. Tash edhe që kjo në audesht, ta? Tash mbetu me dhe parim. Au. Ku edhe fëta, vdiqka. Hajtës. Mësër më keq. Tash mbetu me dhe parim. Ma zbet, vëlla. Hej, bab. Ha? Qka po thu për... Që kjeri petota? Kaj shau, mere, djallia, mere. Po ti jo, nuk dishe, qetash. O, nuk jom të thonë për ato, po po thonë qka po bojnë për bërgj. A, bërgj? Po, na do të qysh mu marrë vesh me bekimin. Bab, qysh mu marrë vesh me to, po asi. E, qka po thu me mujt, veç pak me i prek ato. Ja, ato jo, ato nuk preken. Ato pirujnë për ditë zeza. A, ka me pas ditë ma zeza si shtu? Qështë më shka puna? Ka me pas e ka me pas vëlla ditë katran zeza. Kurum, si ka fejka. Ikni me, bab, mi thonë fejkës. Ja, nuk bërë, nuk u dhe pilamit. Pse pilamit? Pse kesh atë i katun, të dyqyshon katun dorë, i thonë, të pas ka me vlau pa pare. E vërtet, pa din qysh, bab, po i thoi më fekës, pa i thonë lamit heq, ha? Pa, ku ka mi marë feka, o djali e, s'ka feka, si kur t'i fikan, he, do t'i marë pi lamit, aj, s'ka? Pse, bab, edhe lami i ka ato, ha? I ka, besa, i ka qysh pi luftës parë botë. I pas ka dinar, ha, ja. Deviza i ka, deviza, pjerunaj. Do më thonë edhe aj ka rujt për ditë zeza, po? Po, edhe aj për ditë zeza, edhe aj. E, qysh, bab, ato, aj keni mledhë bashka? Po. Ani, bab, ty propëta ku i kanë gjysa. Thu jam i vla se më kanë arë ditë e zeza, më kanë afru e rejtë e zeza? Po, në ati, unë ato i komu arë bati. Ku janë pra ato? Po, qito. Qito janë, qato. Wow. Bab. Hajmë darë kënë tashë, vëllë. Hajdi, Olim, hajdi. Falem lirit. Këtër, këtër, që se ke mund shto ma shumë, hë? Ma pak, vëndë qëti, hëshqit! Që këtë djetëra që shumë, që hisë spenal dore, da. Qërë këto e ka? Hëtër! Ata bidi ka rri që të ullë këtu për... E s'përri! Ka për nërë! Qitë nëshë këtu! Qitë ti! Pau! Pau! Vjene qika! Jo, nuk dahe! Mitrovica! Jo, si shojme! Do jetona! Ta... O, hej! Bote, a po bërëni qenë pazar jeni këtu, a? Pazar të Martiçani. Kapuqë, që për me polici që spektujt, a borë dhe? A ti të ngan? Rëgën, a dhe që ke pos me morë? Vesh monë është me harru. Se? Që zhjë në që e këtë? Qa, që e pas pak, a? Po, tu po je.
Arro që keni më po, se ki dire këto që i zishe gishtat, javë kom gëshdu. Ani te, javë gëshdej. E, kapuq, ka? Pijet ti pruna. Ha, ani te, bëllë mirë pas ke bo. Ma, gjalli mirë, jeti, shut. Hec, mëre shpejt që t'ja gjallit një tamën, hec! 50 cent, veç kemi pagu. 50% liri biki. Apo, sa mirë veç edhe paret e pijeve me me dhonë, edhe në regull që s'ka është. E, palet e pijeve, palet. Dhe bërë që bëtë bëtë kapuqi, palet. Sa, dë, sa? Kua që bëtë 89 euro 94 cent, nuk është. 90 rafsht për bujnë kapuqë. Bujnë, mas... Vetë, sa zemrës jam erparët. Sa jo për mirët me financa? Me financa, sa zemrës, jo, për ti kem bidhon parët, për se më masej me nere më ndronë në qyrat. Financa, sa rëndës, zgudzë e jasë me mja lypën e parët. Si? Si, si, është taj bekimi që na qënë tani mi përcjela lijena, na qënë një rakë, na nëzirët për parët. Kape që tomën hisë ki nevoj me pagu, hisë shket për shpise ki, asë 50% asë kret për shpise ki, hisë bësë... SHUT! SHMUNJ! Hesë tu kape... Qiko i derdi, qysën e rrëgës fshije. Ljabinat! Erda! Ljabinat! Te zërgane. Si, a ka ardhër Hani? U, Hani, a su konsat. Jo, a? Jo, valjoj. Qekme. Kërë veç, kësi, qëre, nuk e dije që a ka hungra i nisena, jo. U, Hani, a? Ska lidhje mëse bajdep, a i mëse me hongët që ku bëta thot labinoti trëq, të a i vjen këto neve në Hani, a njës për një për dorës, valoj, mësë një mëra. Jo, qëre, kërët vjen, thullet vjen të une në kushin, se ja kom do të buk. Kërën të? O, ma rrëmë, a ti ka në... Kërë, e, vazhdojnë, vazhdojnë, që aty e mëne, që? Ma galve, ma galve. E ty të këmë dojnë, kërë, një pizë. Mu pizza? Unë e më ngërë pizë, labinote, ha? Pizë, ma, a? Kush pizë? Pizë? Për që pigaton shumë, mirë pigaton pizë, ta? Për që tos më dim, ku e kemë përësir me qu, me qu. Ha, yes, e uënë të ka, hajde, hajde, që të mi kryqit, pa, mi kryqit, të qa? Që, ma, që, shko qoj atje i gjik! Shut! Dik që, e të rrëqat me! Ola unë e zorët për mbërë. Që më bëni? Shurë! A që avni, me na falë, po nuk bën me najtë këtu të banako, veç mundën i mullë kullën mishterit. Liket. Fal që adin, që ajni të buje qëto, ajni të e po që përshku da të e verëzire verë. Verëzire, pa shë që është të rezervume. A që që e që bëjk duj? Muharrem. Ah, Muharrem, Muharrem. Kemi allë me hongër, Muharrem. Pa? Nani, sa problem, nani, që për tani? Për handi arjem. E marim 20 veç. E dojnë për zyusë. Të ndoshtë ta si e shumë mund, ha? Jo, me qëfar unë, ani unë e mund, qëfar unë. Qështë jam unë, një kalli e kisha ongër. Ani, së problem, kina dhe me shkallit, ma din e vëru, pa tazë vërë. Kalli nuk du. Dhe ne ke nipit, dipit, kalli, dhe me bek, ka hongër kjo, adin e kisha unë. E po ta dirë se kam hongër. Ku o pap këngër për një menë? Në shtri, ku kam qenë ushta. A, e vërtet, me Abdahovic Hamdo në Bjelin. Mirë shumë, hajde, qa po dali ma shpejt, hajde, hajde.
Me li hap, Gjatin tim përdej. Une kisha dasht nëse mundësh me porosit një sendviç. E qatë sendviç e donë për gjyst, e gjysën që jetë e prim për gjyst, qato që djetë e hanë prim bjavënia, babë, kjo shkon me parametrat në ato, edhe me sendviç do me thonë. Basta problem. Harru, edhe prej sotit, gode! Sendviç avon nuk prodhëllim. Veç pak, qysh më me harru, nuk... Tjetër gona atje në kuzhina, po? Jo, që jo e njejt ashtë. Gonja po pënën, po se dviqa s'po prëdhën. Që pas ka tjetër me hongër, pro? Ko biftek, ramstek, zhoba, mishkollit, pajloqi, midje me gjallë dhe pa gjallë, edhe ko gjartëne me kvurla të kushit. Po, edhe për dezert ko tre liqi. Tri? Gone! Tri liqe, Muharrem! Tri leqen, vishtu më oja! Nuk jera se dva glase kse 400 le. Bo. Po presim pak, Justin, e tani ndërmarim, diçka vendosim. Së problem, prete jo, së problem. Qyre qa pjo thëm, mu kona i kush tjetër. As një minut se kësha lan me menu. Po të e di qëfar trugni kini jo, 5 minut ta fati kini. A more vesh, edhe mos gabonim qyre ku pelqen shtopericen. Da gav! Milita, koqe! Ura! Artist, a ishte këtu Bekimi? O, Bekimin për njerë Tarzan nuk ma ka nëzonë syni, nuk bërë. Labinat, o Labinat o e nëna ime. Jo, ti qa uni. Uran, nona vdekësha unë për ty, nona po nuk po prodhoj ma sendvisa, kështu që nuk ka sendvisa, bje keq, ha? Po ne mund t'ju shërbejmë për shemëll me menyn që e kemë të restoranit më të rritë. Kemi biftek, ramstek, zhoba, mishkollit, dhe më dhëmë kemi pejkollit diçka, kemi karkaleca, kemi midhje me gjalp dhe pa gjalp, kemi pajdhoqe, apo jo mele, kemi pizza, nuk koksit vogla, për nësit të mdoja, për ma të mdoja dhe pizza, dhe më thonë kemi edhe gjarprin me kësi, me këpurda të rakoshet, apo më thonë të lëmbace, e kemi edhe një specialitet, një peshk, i tutun për peshkacja një shumë. Kemi edhe 3-4 leqe, 4 leqe. Labinat, tjera misu e kësifar, pëtë për kuptej. Labinat, shkothu i ganimetit nisën vëqë se di që uni. Nuk provoj më bërës, ko mo se në viqa, nuk ki qka me boti, duran, nuk ka se në viqa, vlo. Duran, shko njësën kuzhin e ki njësën dhe që ta ka dhe gane vesh njësën, në së njërë zhvesh të jo marri. Ore, asko zdo ta kupta këtë gjë, fajnë dhe vesh. Do me thonë, po mendojmë, edhe pak po mendojmë, tani mendimet edhe të kuleta lidhen. Ditën e mirë, shkoni atjerë ku ishit në plazh, apo... Bab, nga, që u t'i habete këto pak, unë e përshkojnë kuzhinë, për haket me kuzhinë, me qka... Dëshe? Fal, dipit, fal! Mire... Hej! Që e të bërë ku për të atë? Në banjo! Këtu të banjo! Se, qëfar nevoj e kiti me ma shvizu banjo tem? Alia, qëfar nevoj, hajtë si ta që e me e-mail që në... Ali, që? Po? E, të sesë përshë mësë mazgat atë e thërë? Mele. A fole me Bekimin? Ju, po në fole kur dush me të pëse? Po du me dite, a më spyti për mua, tha diqka... Po, tha... Tha, qëve tha Muharrem, tha qa pëtë thënë. Pasha shpijëthin asoj nane. Tha, a gjavdi. Maj biri. Ma ku janë i nati. Qe. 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 Qo bo bërë me sa zemrën? Se di. E, për ka për vesën e. Ha, nipi, ta bot, nëjse, na im lënë të të pore, që pa të të... Jo, vala, na im, kur që zbo, vishë. Na im, që të mërë e viski, që të... Jo, na im, jo, një të të që të këpër në të... Ava, ti që pa se... Së më kanë me tima, di shka. A, së kanë me tima? Jo. O, që bolë, kështë, vala, se... Që une...
E kam kaza do ti ma që të e ndash të theja, ne? A dhe, so po të bini, mi. Dekë, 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 dekë. Që, a Gjavne, prej shpise ki. O, falem i njerës. Boft mira, Gjavne, se pese kjo e ka zemën e madhe kjo. Që ti pare? Et, et, et. Knashu, haj. Filma, a e lodhë për kem, tara! Që ullu që atës ki edhe qipsa knashu, ullu. Për kem, usë për najgore! Fol, bre, fol. Për kem! More, fol! Po këqërëm dhe? Tara! O, për kem! O, për kem, do shta me fun. O be kem kom nevoja. Saran dhe thonë kom nevoja, po arri se s'ka kuptim veç që s'ka arri se një nuk me ndova ata që ti po me ndoj. Jo, o be kem, dashna me thonë, ati kom kështu nevoja financiare, o be kem. Saran, t'kom thonë, tash e keni lokalin, punoni, fitoni. Ha, shumë mirë the! Adin ku punoni fitoni, se adin që thot edhe një fjallë, adin kush punon fiton. Ama, për me fitu duhet me punu, e për me punu apë i kemë duhet me furnizu lokalin. Po, vëlla, edhe drit me thonë ati që të është me bo, të është me thonë ministrit, adin me artë që me ti bo ato shkresa kërkesa që ka e në ato me shkrime, po kur i thash, tha, sarandua nuk ja kam ngenu në të mere me qoruan. Që ta me thonë nuk e më dhe vërsh që ta, veç nështë ta me bo krejt kuqa din me bo shumë luksoze, me bo krejt me qira edhe t'kuqe, o bekem, kështu krejt gjithë që kam një konë kuqin lokali dhe shumë, shumë romantike, o bekem. Ali, Saran, kallë dhe shtirë një një flokën, bo t'kuq krejt. Edhe, o bekem, edhe me thonë adin po kushtojmë pak shtrejtë, adin edhe që përdu t'ashtë më furnizu adin në vendet të lartë, adin zdi milja që shpita që ati venit kosha, osha, rosha, nëse nuk po kujtohet, po ta është për me kjo matën, ka vëqë të sotin ka marrë kartelë. Ani? Me restaurant, edhe mos du me të harë që vjen edhe lypë kartelë këtua, morë vesh. Po, po, me kem, të pun dhe të dashuron sa randa. Ari me dreqi? Apo dalë mo? Jo, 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 gani me. Full jëm, full, komplet jëm mush, veç të të marrë dhe përja qëj përindit, se u dek unë edhe mos të më shekë i muarëm shtriga. A s'ka hungër avnija kur gjo? Po ja bre ka një met, pa ti pëndohë që s'bë pezan që na që 30 jela me kiflet, të e majtë shpirtin, edhe as i kiflet thata, pa djath, pa arra mrena. Gane, a ti shka doshta me dvetë, a t'ka që dhube ka një met nej pare nga dvetit, se për një mena, krop, trok, trosus, a? Sot mu ishka një metë sa të se... Që, Orhan, e Hani ka një kifle me harë. Në ke pështu, ka një metë. Shkova. Shije që, api avë kada. Që e ka bëte që të? Banjo u qupëlita. Banjo? Shë, shë. Qështë më ba, po kjo... Ti haj gare ka bëda? Që të banjo? Po. Qa kiti që aty mbas dëreve? Dëren. Qështë dëren mas dëre? Dëren mas dëre dhe? Qete që aty qa ki për mas qete qete tashë? Dora me liha që dora, dora s'ki aty? E, s'pas e kur gjë... Qete bre, qëtë? Ma bretër! A, është mi vaksinu, ma me liha, se... Kame, kame, o! Në bina, që e për praraj, pitëkëm, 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 pitëkëm! Gani me te! Kona e dërë? Jo, jo. Eh, mje, qa ko qaj dipi dipit në dërën, falë? Orhan, bitë s'ke marrë ke vjetë pitezës, a? Që që? Ha? Kada, kada, qka o qaj sy? Në, a, vesh, koka, se me duva që pja bëk shdo. Bene e mja morë pizza! Ma, qa bulo, da galë? Ja, dha, shtarzane se gjina s'ka ongë, që sa ditë nuk të kanë të mirë, pak lëtë dhe qa poli të lëkë. Po, bo, mirë ke, bo, bravo, bash mirë, bravo, që këtë gjesë bash... Human. Shumë, a dhe sa që thashë që s'ki me marrë rrugën? E në qatë faturë, logarete që dhe ne, sërë s'ki me marrë rrugën. Po, e jepja ti.
bua e qe dorheqe, ratë dorën, pa ta e përdo dhe për pillo, më pillo. Bua, së është problem, pizën me njerë më ma pagu, me njerë. So, so, 5 euro i qe që përba. 5 euro pizë, a normal ku ke poti 5 euro pizë me pagu. Jo, jo, nuk është 5 euro, 4 euro është o muaren. E, 4 po, që porët, ku i ki, te zjagone, thuj muaren, me se së përvulli me to, let me zbaton në tjera për me punë. Qa po ti është, në vikë të, në pe, qëte, ikëte! E, të bof mirë të zëllë, pëllim dirit. E, fëndërës, nipi pacarodajve. Që i pacarodajve, i qorrajve, bo. Nësë kuni, i mikoni i pacarodajve, së më kishin hongër qëtë, bide. Që kemi njërësha, a, mirë? I, që dyshi. Avniu, që po me... A, minister, minister. Shiko, me ty mu as dek, as dos. As dosë, më da bashkë as i edhe as i dosë me DJ. Pse, që poli të shë? Njabe, njabe, literarishtë që kur ta gjuj me balbë ta zri. Pili brashti, qka poli? Qka poli aty mësëm, mësëm, mësëm? Je se unë e rejë, se ta shkongra bukë. Ka, i mëshë. Lishtë ta dini që isha ke beki mua. Dhe? Dhe ju përmendi. Dhe tha, nëse nuk e këtheni borqin sonte, vaj halli për ju. Koko, borë, koka po e zezdita. Po, ministrua, po? Po, ishte kjo saranda të biki munuan? Me të isha unë, ja behu për në shkupë. Për kuja ka bo? Në shkupë, fa shkoj të furnizoj diçka lokali, në? Se me që ka pos me blia ja tje? Qumsh, qumsh, se thanë se kjo i Kosovës është i kontaminuar ti. Dhe i sholda. Kapuçk, me një herë me ma marrë këta farë qumë shtepe këtu i këta farë kom t'i nunë qako ka, edhe me një herë me vjeqit pare të shtë dhash. Kush me, po pse une pare ty, po nëse pradaj këta une, ljopës janë? Je, një dhjo pa me ma dhe me një herë me vjeqit pare, që t'i marrë pare, të e rrës qëtë me pare. Grife! Gadimete! Një tua gjanë një kafe, një ekspreset, lutëm. Minister! Po, në dhe mëne? Farë, minister, që ka tha bekimi? Dhe kur kemi a fatë? Bekimi tha... Desa të bje tëre. Po ka bojë zes dita. Në e zes balon e tërë, kom non-stop, 24 në 24. E sa keni mja këty? Desa të bje tëre, daj. Stashën në sa, po thakshë sa. Sa, keni shumë. Vetëmi! Ku? Në zyre ti na ima ka fa me shumë, të zyreja ku e ka. Po, a, se ti menove që thash ku, unë në thash ku, dyre të ku, bët ku kovoj. Aha. E, sa i keni ju kështët? 5.000 Deutschland euro, që ato që ja pa të marë, qaq. Uran, Tarzan, a do ne mi avdhonu në 5.000 bërsh, po veç me më kazu kohën për sa periud, kohër e mi këtë. Në kryet javës, java nuk shkon, ti ki paret aty të ke fundit e shes një qka. Ne kom dëshmitar në him mua. Edhe ministru, a? Ua, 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 ua. Që parët këj kene, ja pa që hajre. Shihe bre, shihe me u. Qysho? Pse? Qysh pse? Këto s'na dolin as për taksi? Po deshet ja u gjeju, në? Ti? Qysh na gjejnë ti atë dosh? Shkoni, jam atë bekimit. Pasta ju ja këthe një bekimit. Po ta dini që... Pej sotit, fillon 5%, shi, e? Posh, fami, po lebe me këtë përçindje, i mërëm vesh nga qka është 5% shi bekimit. 5% shi bekimit bëhet 50% cila binoti që i shtatë fishon atë. Regull, regull, kjo ishte oferta, i me po deshet. Ajde, ishte, ajde, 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 Këtasht që tasht... Plan, pleç... Burra! Burra! Hajde, burra! Burra e kom një ideja! Hajde, filen ideje! Veç ideja! A për qashtu qashtu veç jepe idin? Ideje? Pa, falj me... Falj, qashtu t'hajnë në shumë plak, falj! Falj, falj! A gjavli... Bobaj... Edhe t'ke ranë... Edhe t'i Bobaj... Se jem familje... Ju të dy... Bobaj, dhe tjeni Bobaj. Bobaj, ju 5.000 euro i keni, apo? 5.000 Deutschland euro, që ato që ja kena marrë.
Reali lunë sandi. Që prodhoni këto miqhu njerës të spajt të doja i fejkës të rëndë i gizi, me shkuni marë pare bashk, aeroplarat, telashe, adrenalina, butut njerës i jaj, normal një plan. Pate edhe spaj një në kriz tash, a në zonën atë mbretin e vetë të vëra elefant. Po, plus nga ka pralu neve si shtetas që... Bëjmë me pas mardhanje me ta. Më s'fall bërë këkoqe. Ja shtini reali dësh. Qysh? Kuota ish një pik non. Ishti një 5.000 euro, i bjen mi marë... 9.750. Bravo kokoqe! 9.750 euro. Ju soja keni borgjat ati? 8.500. 8.500, a përshë, 8.500 ja. Këtheni plus 1.200 euro e 50 euro, ju bjen mi shtin gjep. Trak! Abab, po thua? Haram! Shu i breti! A i sigur djali jam? Se unë i di që Higuaini sonë të nuk lunë? Shea, bre, kësysh, Higuaini sonë të nuk lunë. Lunë që t'shkeme të... Abab, adin qka, n'gom t'i mu, s'kemi qka humbim. Po himi, ja që rava, ja më rava. Shreke, që palapa, la palapa. Haram, o problem! Haram? Po. Haram, ha? Po. Që, 5.000 euro? Labrador, shko shtinja realit dysh, apo? Po, realit dysh, që është. Mirë, veçun e e kam edhe me një gosht, dhe që ka me thonë të lëmbatëse, se do të, kur nëse fitani, unë e du për një mujnë ditë kafet me pi qëto kafet haramit që se. I pinë bre më stanin, heçti, i ka tje. Ja që rava, ja në rava. Më rava. Cet. Ha, ha, ha. Do shta ma mirë, pa dhe imi, e, daradar. Po. Tashëshë. Kjo reali si vjeti dopë do mbasë, ha? Boja po thaftë, ha? Do shqipni, ha? Shut up! Unë e kësherë sa za, mëra. Ha, beki mua. A unë dhe ha, beki mua. Beki mua. Me shqipunin lëjtën pak me dire. Kujle Saranda, co kësa i da? Ha, Saranda ja beho për Macedoni, beki. Pse? Pa tha shko i të marrë. Ta mall kualitativ atje, për lokalin. Për kartin që vos, ta në kartin e në mërë lëka? Nuk di asgjë. Am tha vetëm të të putë një rë. Si duash o bëkim? Gjithë që duash. Hej! Që kam thire? A u lodhe o bëkim? Jo. A u lodhe o bëkim mu. Bëkim mu lodhe straj, ja? Jo dhe beki mua. Jo bë thash. Beki mua. Jo. Bekim, meni si tha që në kjedo në fat disot bje tjeri. Shka? Me t'i këthi parit e? Jo më si kur pa me t'i kur gjon. Bekim, i se sa për humor o beki mua. A, far humor e brej. Që më fol? Lebe i quti. Lebe i quti se qështu këthejnë pësu me bojgare, me popull, poshë familjen. Qdo dhe në Shqipni pa të mbunë 97, në tani s'ky kalqin të një. Po, një hajgari ju pa të dollë, valla. Bekim, si duke Bekim, sun të fështirë që do të pundëm më t'i kjoj të kollat. Ma, kur dush të këmë thamë, 20% e ki, nesër, që si këtem 50%, po dita e punë. Ku? Në zyre.
Ja mëre se qëtash kimi a këthy t'i këtina centën centë se kur të nëzirë murinjë atë lopsin magjik që e ka e kur t'i shënën ato shënime që i bën e kur t'i bën ato ndrimet të shtin qëtash kakën e t'i bën atë t'i bën o qërë kërët Mirja bon e o bekim se thëjke kaka që e këshyre t'ash kakë ue O kryllu e. Kushe kryllu, qka u kryllu? O, reali, bebe, kemë, hufi reali, hufi reali. Hufi, a? Mirë, dhu ga bo, e pas në zonë tiketën. Qa kënë zonë? Hajde tiketë, hajde minister, e shkojnë të mbirë. Mirë, mirë, bikimin. Ja ka dhonë realit me hup. Po kësë sa glamë është i lëzë me atëfar kinezin që i bënë trukimet në kretë botë. E. Një mëre kushtot i upët parët Qka nashtishe vlo, qka nashtishe Edhe bëllë mirë, thëj ke labinoti haram Mësinin këto sene kë Aty ku nashtike, nashtini Shtike 5.000 euro mi e qunë aty Po, se na imi pa të fajt këtu Se na imi pa del për ngonë në për stadion atjene Për Barcelona në për Hala Po, na imi jo pa Higuain, thuj Na imi Shë O mërzitët? Jo thashule haram është lobo kë si asi këllëmoqi këtsej Shaluj ma këtër, haluj Luj, kujna mja dhonë, rralit mja dhonë në shpalli dhe vlo Dysh, kina luj Qysh dysh? Pa, fati, lora, o dhe nishë, o maj miru, kërë, së gjushe, niva ose trova, pa, nërë, nërë, veç pak, ti këtë tiketën e këtë lukë tiketën, a? Nishë, po dhe? Po da paskën fitu! Po paskën fitu! Po paskën fitu! Lumë të pena! Lumë të mirti! E nga këtu! O, le! O, le! O, le, ku baba, ku thimë në qimë! Ama tiketën, ku pëtani, kësha pëhani? Qatë dani, qatë dani, ama qatë tiketë ma shpejtë? Tiketën, një zetërën! Po ko e lash tiketën se... O, pa që ki lujtë! Gjujtë! Ko e ke gjujtë? Tiketën! Jaaa!